Një pjesë e fundit të bibliotekës shkencore të Universitetit Fanoli të Korçës do të digitalizohet, ndërsa I gjithë fondi do të automatizohet dhe do të krijohet mundësia e pasurimit të tij. Ky ka qenë vendimi I Senatit Akademik të këtij universiteti, marrë një ditë më parë, I cili I hap rrugë nisjes së këtij projekti të rëndësishëm që do të kalojë përmes tri fazave. Senati Akademik dhe Bordi Administrimit miratuan projekt propozimi që katër njësitë e universitetit sollën në lidhje me pasurimin, automatizimin dhe digitalizimin e një pjesë të fondit bibliotekës shkencore të universitetit. Ky është një projekt I cili ka për synim pasurimin e fondit të bibliotekës me tekste mësimore, duke përmbushur në këtë mënyrë një nga kërkesat e studentëve të shprehur pas protestës studentore për futjen në fondin e bibliotekës shkencore të universitetit tekste mësimore të cilat janë pjesë e programeve lëndore të shprehura nga pedagogët përkatës. Me këtë synim pra është menduar që ky projekt në fazën kryesore të tij të pasuroj fondin e bibliotekës me të gjitha tekstet mësimore të propozuara nga pedagogët e departamenteve që mbulojnë të gjitha fushat e studimit të universitetit. Automatizimi I shërbimeve bibliotekare si dhe katalogimi I tyre do të përfshihet në fazën e dytë të projektit që do të zbatohet nga pedagog, student dhe specialist të universitetit Fanoli. Pjesa e dytë e projektit synon automatizimin e shërbimeve bibliotekare duke filluar nga katalogimi, huazimi ndër bibliotekar, shpërndarja elektronike, pra e thënë ndryshe, të gjitha shërbimet bibliotekare do të jenë të automatizuara dhe do të jenë në shërbim të studentëve dhe të stafit në formë elektronike, që nga kartela e regjistrimit dhe deri tek huazimi bibliotekar. I gjithë fondi veçantë I universitetit që përmban dokumentat origjinal të Fanolit do të digitalizohet, duke qenë kështu në shërbim të studentëve, por edhe të studiuesve dhe qytetarëve të tjerë që do të kenë dëshirë ta përdorin. Pjesa e tretë e projektit synon digitalizimin e një pjese të arkivës së bibliotekës dhe bëhet fjalë për fondin e veçantë të universitetit, pjesën e dokumenteve origjinale të Fanolit, kushtuar Fanolit, duke I hapur rrugë në këtë mënyrë jo vetëm krijimit të qendrës së studimeve noliane, por njëkohësisht edhe fondit digital me burime elektronike në gjuhën shqipe. Vërtet universiteti ka një në përmjet marveshjes me Ministrinë e Arsimit ka akses në bibliotekën elektronike, por kjo të tjetë një mundësi e shkëllqyër për t'i hapur rrugë krijimit të një fondi elektronik, por tashmë në gjuhën shqipe, duke ardhur në ndihmë të gjithë studiuesve të fushës albanologjisë. Me një marrëveshje paraprake të kryer me Bibliotekën Thimimitko të qytetit Korçës, është rënë dakord edhe për digitalizimin e periodikut të qytetit, Gazetës Korça, si dhe një pjesë të revistës Studime Filologjike. I gjithë projekti pritet të përfundojë të tri fazat e tij në një periudhë 3 vjeçare.